Bota po ndryshon shumë shpejt. Bizneset nuk kërkojnë më njerëz që kuptojnë vetëm ekonominë. Edhe teknologjia nuk është më vetëm për programuesit. E ndërkohë, çdo prind dëshiron që fëmija e tij të bëjë zgjedhje të sigurt në jetë. Çdo maturant dëshiron të ndjekë një rrugë drejt suksesit. Sot kërkohen profesionistë që dinë t'i bashkojnë të dyja, mendimin e biznesit dhe fuqinë e teknologjisë. Pikërisht për këtë, Western Balkans University ka krijuar programin Bachelor Biznes dhe Teknologji, një program në gjuhën angleze, ku studentët mësojnë menaxhim, marketing, financë dhe ekonomi, ndërsa zhvillojnë edhe aftësi për programim, sisteme informacioni, analizë të dhënash, machine learning dhe inteligjencë artificiale. Që në vitin e parë mësimi lidhet me praktikën. Studentët punojnë në projekte reale, zhvillojnë ide, analizojnë tregun dhe ndërtojnë zgjidhje për sfida konkrete të biznesit. Këtu një ide mund të kthehet në një startup, një projekt mund të bëhet eksperiencë dhe një zgjedhje e mirë mund të bëhet fillimi i një karriere ndërkombëtare. Në përfundim, studentët janë të përgatitur për role si strateg i biznesit digital, menaxher produkti, analist të dhënash, konsulent për inovacion dhe teknologji ose për të krijuar sipërmarrjen e tyre. Në Western Balkans University, ky udhëtim mbështetet nga pedagogë me përvojë akademike dhe ndërkombëtare, klasa inteligjente e laborator modern, mundësi Erasmus+, aktivitete profesionale dhe bursa ekselence. Sepse këtu, studion për të ndërtuar vetbesim, përvojë dhe një profil që të bën gati për tregun shqiptar dhe ndërkombëtar. Në një botë ku biznesi dhe teknologjia ecin gjithmonë bashkë, edhe e ardhmja jote duhet të eci bashkë me to. Western Balkans University, Universiteti i mijëra mundësive.